të flasim për kartën e studentit. E vetmja gjë që sot e përdorin studentët kartën e studentit është marrë një abone falas. Dhe ajo abone falas nuk mbulon muajt e verës, a thua se studentët janë vetëm në periullin tjetër të vitit student dhe gjatë periullës verës ato nuk janë student më të kryeqytetit dhe nuk mund të rrinë as qëndrojnë në kryeqytet. Pra, si edhe ato politika të cilat ndërmarrën, që për hirës vërtetës janë pozitive dhe ato të cilat janë pozitive duhet i përmendim, janë të pjesshme dhe nuk vinë në ndihmë të plot studentëve. Pastaj për të folur, studentët nuk kanë nevojë për të ulur çmimin e lirjes shtëpive, nuk kanë nevojë për të ulur çmimin nëpër dyqane të cilat shesin parfume apo dyqane luksi, apo për të marrë të mira luksi. Studentët kanë nevojë për shumë gjëra të thjeshta që lidhen me kostot të cilat lidhen me të ushqyerjen e tyre, që lidhen me transportin i cili duhet të jetë gjatë gjithë vitit, që lidhen më pas me bibliotekat, që lidhen më pas me librarit në cilat ato duhet të jenë të aksesueshme, pra me të mirat të cilat vinë në dobi të jetës studentore, me kostot të transportit ndër qytetas që asnjëherë nuk vendohet, por që rritet edhe ai çdo vit, dhe kostot e transportit ndër qytetas ne e dim shumë mirë që një pjesë e mirë studentëve nuk jetojnë dhe nuk i kanë familjet e tyre në Tiranë dhe detyrohen të largohen. Pra janë problematika të cilat shpeshherë lihen në harresë, por që janë kosto në xhepat e përditshëm të studentëve. Edhe kjo në fakt duket sikur është një klim që nuk e favorizon shumë të rinj të paktën të qëndrojnë, të zgjedhin të qëndrojnë të jetojnë gjatë në Shqipëri. A është kjo ndër arsyet kryesore që ata largohen? Për hir të vërtetës ne jemi në një situatë të vështirë dhe të ekonomike. Studentët nuk janë të vetmit të cilët po largohen sot. Për ironi të fatit, edhe ato të cilët detyrohen që të lypin në rrugë sot po largohen nga Shqipëria. Po shkojnë në vende të tjera të Ballkanit, po shkojnë në Kosovë specifikisht. Dhe kjo është një eksperiencë të cilën e kam dëgjuar dhe jam habitur me të vërtetë se çfarë po ndodh me ekonominë shqiptare. Pra dhe ato shtresat më vulnerabël, ato shtresat të cilat sot detyrohen të derdhje të lypshin në Shqipëri, po largohen. Kjo është situata ekonomike në cilën ndodhet vendi. Kjo është e vështira e madhe e cila duhet zgjidhur sot për te këtyre zhvillimeve pafundme mediatike. Këtë duhet të mendojnë sot studentët, për këtë sot studentët duhet të reagojnë më shumë, padyshim. Kostot janë për gjithë, kostot janë për edhe për qytetarët e Tiranës, për qytetarët e kryeqytetit. Padyshim që kryeqyteti mund të jetë një qytet i cili do të ketë kosto larta, por shteti në këtë rast, bashkia, duhet jenë ato të cilat mbrojnë këto shtresa, të cilat janë shtresat më të prekura dhe shtresat që përballen çdo ditë me këto vështirësi. Po jo vetëm për Tiranën, por ndërkohë Durrësi për shembull që ka një universitet nuk ka konvikte dhe studentët janë të detyruar pa diskutim që të marrin një shtëpi më qira. Folëm për Tiranën sepse Tirana mbulon numrin më të madh studentëve dhe ajo që do shohim si vjet dhe çdo vit është që numri i studentëve në universitetet e qyteteve të tjera do të jetë gjithmonë në rënje dhe më i ulët. Kjo për hir të vërtetës sepse zgjedhja po shkon që të largohen jashtë për hir të shumë të gjithë këtyre faciliteteve të cilat krijohen, lehtësirave të cilat krijohen dhe shtetet europiane sot i kanë zgjidhur dhe i mbulojnë. Jo më larg se Kosova. Gjithmonë ne shkojmë shumë larg për të marrë shembuj të mirë, por e kemi shumë afër shembullin e mirë. Kur vjen puna te menaxhimi i universitetit, kur vjen puna te kostot e jetesës, me vetëm 35 euro e kemi përmendur shumë herë, por është mirë ta përmendim për t'ia rikujtuar këtyre institucioneve që vetëm me 35 euro në Kosovë në muaj ti ke jo vetëm çmimin e një konvikti, por ke edhe të mbuluara dy vakte në mensa publike. Pra, një shtet i cili është i krijuar rishtazi, është i krijuar sfundmi, i cili ka patur vështirësi pafund gjatë tyre viteve, ka arritur që të gjejë dhe të mbështesë pikërisht ato shtresa të cilat beson se janë e ardhmja, janë ato shtresa të cilat besojnë se duhet jenë e nesërmja. Pra nëse ne studentët i mësojmë që ne duhet të shtyhemi kur të marrim një abone, nëse ne sot i besojmë studentëve që duhet shtyhemi të marrim atë çelësin e dhomës konviktit, ne krijojmë dhe ne edukojmë shumë keq, sepse ne mësojmë në këto lloj forme se si ato do të jenë nesër dhe se si ato nesër do të jenë qytetarë të këtij vendi. Kjo ka të bëjë me shtetin dhe kjo ka të bëjë me atë mënyrë se si shteti e arrin që të edukojë masat. Dhe për hir të vërtetës, jo vetëm vitet e fundit, por në 33 vite ne nuk kemi parë përmirësim në këtë aspekt, për të mos thënë që gjithmonë e përmendi që arsimi dhe të rinjt, sidomos studentët, janë pjesa më e harruar e të gjitha qeverive që kanë qenë. Faleminderit shumë Kolindo. Faleminderit ju. Me dinë se ka pyetje nga Ulon. Sa jo kërkoj vajz për të ndarë qiran se nuk e kuptova. Ishte gati ti, a? Se kuptova kërkoj vajz për të ndarë qiran. Jo, e kuptova shumë mirë, po ku është ky lajmërimi, çka ta shoh pak. Jo se do të rregoj numrin. Okej. Okej, më nëse gjithsesi për të shaka, por që praktike absolutisht. Kjo është jeta studentore që ndan shtëpinë. Në shumë vende